fakt kemi që në mëngjes, gjithsapo filloi shiu në orën pothuajse rreth orës 9, ka filluar sot shiu, siç i patë edhe vetë intensiteti i rreshjeve ishte shumë i lartë. Pritej kjo lloj situate në thënë të drejtën, sepse është një problem i mbartur prej 30 vitesh tashmë. Është problem inxhinierik, është një problem që do një, po them jo plan Marshall, por do një projekt që ta zgjidhë njëri e mirë këtë punë. Ne jemi gjithmonë avans te kjo pjesë, sa i përket do të them presionit që po ushtrojmë pran qeverisë për të bërë një projekt që në fakt do ta zgjidhë njëri e mirë këtë situatë. Është i mbartur, nuk kemi çfarë të bëjmë, megjithatë jemi këtu derisa të zgjidhim situatën. Tani duhet na mirë kuptoni që kjo nuk është diçka që solli Ermali, ka prej 30 vitesh tashmë, të gjithë kanë nga pak gabim këtu, që në mënyra si është ndërtuar, në mënyra mi kolektor apo ku dëgjon, pra ka probleme nga jemi të gjithë bashkë pajtor deri në një farë mënyre, por patjetër që është detyra jonë si bashkim me gjithë institucionet që kemi që ta përballojmë këtë situatë.